Zgjedhjet dhe reforma zgjedhore kërkojnë sigurisht vullnet politik, që do të thotë konsensus. Kjo gjë tashmë ka filluar, është një gjë mjaft pozitive që ky komision u ngrit në mënyrë konsensuale, i kërkuar nga opozita. Unë juftoj që në vazhdimin e punës tuaj pikërisht këtë frymë bashkëpunimi, mirëkuptimi dhe vullneti politik dhe konsensusi ta ruani në gjithë punën e veprimtarin tuaj. Në zbatim të pikës 11 vendimit 102/217, unë si kryetari kuvendit dhe sekretari përgjithshëm tashmë kemi krijuar të gjithë mbështetjen me burimet njerëzore, financiare, logjistike për një veprimtari normale të komisionit. Më së fundi po fillojmë reformën zgjedhore. E them këtë më së fundi sepse është për të ardhur keq që ne sot jemi këtu për trajtuar tre palë raporte të SBO Direkt. Tre palë raporte. 2013, 2015 dhe sigurisht e 2017. Ne mlidhemi kaq shpejt me thirrjen e komisionit nga opozita që në hapjet e sesionit vjen edhe për një gjë shumë thjeshtë. Për herë të parë që nga viti 2001, dhe kjo nuk është nderin e këtij parlamenti, nuk është nderin e mazhorancës aq më tepër. Për herë të parë nga viti 2001, OSBE Odiri shkruan një rekomandim dhe i pari prioritar ku kërkon ngritjen e komisionit reformës zgjedhore. Më parë nuk ka qenë nevojshme. Përpjekje të forta për të luftuar shitblerjen e votës nuk është thënë kurrë, të paktën që tjetë rekomandimi parë. Në 2015 është herë e parë, kjo është hera e parë që është rekomandim prioritar më i rëndësishmi që ka raportet së veodirit. Të luftohet shitblerja e votës. Sepse nëse nuk regulohen standartet e zgjedhjeve, shqiptarët nuk kanë asnjë lloj hapësire që të kenë një qeveri legjitime. Sigurisht çdo gjë që ne do të bëjmë këtu, nëse nuk luftohet krimi i organizuar jashtë këtij parlamenti, ai që ka simbiozën sot me qeverin, çdo gjë që do shkruajmë ne nuk do të ketë efekt. Do të mbetet në nderin e parlamentit shqiptar që të trajtojë problemet reale të këtyre zgjedhjeve, duke përfshirë të gjitha rekomandimet e OSBE-s direkt. Dhe në një rast të pa precedent në historinë politike shqiptare, mazhoranca i ofroi përpara zgjedhjeve opozitës gjysmën e qeverisë, atë gjysmë që lidhet drejt për drejt me administrimin e zgjedhjeve, si dhe i dha kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Më shumë se kaq, sigurisht, ne nuk mund të bënim, sepse i binte vetëm që t'ja jepnim, ta dorëzonim qeverisjen në letër, gjë që besoj edhe për kolegët e opozitës, tinglon shumë absurd. Kemi fat që kemi kohën e mjaftueshme, besoj ekspertizën do e kemi të plot, kështu që asgjë s'na pengon përveç vullnetit ton politik që të ecim përpara me këtë proces. Dhe ajo që unë do të kërkoja në këmbëdhjet të parë është që të mos u mbasi më kohë, të fillojmë me njëherë në punë. Do më sa më shpejt të fillojmë, duke filluar që nga java që vjen, me qëllim që ju të ndërtoni agendën tuaj, të evidentoni problemet, shqetësimet, jo vetëm të raporteve, të tre raporteve të OSBE Odirit, por edhe shqetësime që kanë institucionet zgjedhore në Shqipëri.